për inputet për produkte bujqësore të cilat ato duhet plerojnë tokën e shumë e shumë gjëra tjera. Dhe kjo qeveri absolutisht nuk e ka ndërmend që të merret me blegtorët, sepse e di që këto blegtorët nuk përfitohet asgjë atje poshtë dhe nuk ka se si të vjedhin, në një kohë që fondet që janë të AZHBR-së, të cilit i kanë vetë në dorën e vetë, ju e dini gjithë që i partë dyshi edhe i partë dyshi u bllokua. I partë treshi tani nuk është hapur fare dhe milionat e eurove janë të marrë jo nga blegtorët, nuk janë marrë nga buqit, nga fermerët, por janë marrë nga personat caktuar të cilit kanë devijuar fondet e tyre në ndërtim në vende të tjera. Kjo është situatë më të vërtetë shumë e rëndë. Tani, unë duhet kërkoja mirë kuptimin të gjithë qytetarëve shqiptarë dhe pa diskutim, ndoshta mund të ketë dhe zëre të ndryshme, dhe në mënyrë simbolike këtë qumshin që është i blegtorëve që janë profesion gjithë blegtorët shqiptarë, do të derë këtu tek dera parlamentit për të tërheqë vëmendje kësaj qeverie, ministri bujqësisë dhe gjithë tyre njerëzve që ta kthejnë sytë nga fshati, të kthejnë sytë nga blegtorët, nga fermerët, sepse janë në pikën e ditën e hallit. Mund të kishte ndonjë gjë qumësh deputet dhe shumë. Po, ato nuk e di çfarë mund pinë, tjetër gjë, edhe nëse nuk i pëlqen, sepse kjo është për njerëzit të thjeshtë, ndërsa ato janë në nivele të jashtëzakonisht lartë. Faleminderit juve.